qoftë lëvduar Jezu Krishti. Mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmsorën e parë e diela e dytë pas Krishtlindjes. O hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit të Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Krisht shëlbuesi të gjithve, prej Atit Biri vetëm, veç ti para fillimit u linde me gojës shprehet. Ti dritë shkëlqim i Atit, ti shpresë për jetë e të gjithve. Dëgjë lutjet që nxjerrin shërptorët e tu në përbot. Kujto o autor shëlbimi, se dikur more trajtën e trupit ton, kur të lindi një virgjër e paprekur. Kjo ditë e tashme dëshmon që rrjedh në rreth të vitit. Për botën erdhe shpëtim, veç ti nga froni i Atit. Këtë qielli toka e deti, çdo gjë që ndërto ndodhet, ty autor të ardhjes sate, lavdërojnë me këngë të hareshme. Dhe ne që u shpërblyë me gjakun tënd të shenjtë në ditën e lindjes sate, së bashku himnin e ri këndojmë. Ty të qof lavdia, o Jezus, që u linden nga nëna virgjër, me Atin e me Shpirtin, jetë dhënës në shekuj të shekujve. Amen. Antifona e parë. Për virtyt të fjalës Virgjëra Marin Gjizi, gjithnjë e pacënuar në lavdinë e saj virgjërore, e lindi mbreti në gjithësisë. Psalmi 119, pjesa e 14 e psalmit. Premtimi për mbajtjen e ligjit të Zotit. Fjala jote është dritës për këmbët e mia, dritë për udhët e mia. U përbetova dhe do ta mbaj fjalën, do t'i ruaj gjyqjet e drejtësisë sate. Jam përse tepër mi i përvuajtur o Zot. Ma përtrit jetën sipas premtimit tënd. Pranoj o Zot dhuratat e gojës sime dhe mi mëso gjyqjet e tua. Jeta ime është gjithmonë në rrezik, por nuk e harroj ligjin tënd. Të mbrapsht të vun leqe kundër meje, por nuk ju shmanga porosive të tua. Dëshmitë e tua janë trashëgimi im i përhershëm, janë kënaqësia e shpirtit tim. E përul zemrën time që ti kryej urdhërimet e tua për herë e deri në fund. Lavdi Atit e Birit të Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Për virtyt të fjalës Virgjëra Marin Gjizi, gjithnjë e pacënuar në lavdinë e saj virgjërore, e lindi mbretin e gjithësisë. Antifona e dytë. Gëzohuni e galdoni me Jeruzalemin, Zoti silo me zbrazin mbi të paqen. Psalmi 16. Zoti pjesa e trashëgimit tim. Më ruaj o hyj, sepse të kam rëndore. I thash Zotit, ti je Zoti im, tjetër të mirë nuk kam veç teje. Për shenjtërit që janë për mbi tokë njerëz bujar, po përvlohem krejtësisht prej dëshirës. I shumojnë të zezat e veta, ata që shkojnë pas zotave të huaj. Unë nuk do t'u flijoj flinjomje e gjakrash, buzët e mia nuk do t'u përmendin emrat. Zoti është pjesa e trashëgimit tim dhe gota. Në dorën tënde është fati im. Shorti më ra në më të mirën tokë, pjesa e trashëgimit tim, tezve më pëlqen. E bekoj Zotin që më dha kuptim, edhe natën veshkat e mia më mësojnë. Zotin e kam gjithmonë parasysh. Më rri në të djathtë, nuk kam se si të rëzohem. Prandaj galdon zemra ime, gëzon shpirti im. Mbar trupi im, pushon në qetësi. S'do të ma lësh shpirtin në nën tokë, as do të lejosh që shenjtë yt të kalbet në dhej. Ti do të ma tregosh udhën e jetës, gëzimin e plot para fytyrës sate, kënaqjen e amshueshme në të djathtën tënde. Lavdi Atit e Birit të Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gëzohuni e galdoni me Jeruzalemin, Zoti silo me zbrazin mbi të paqen. Antifona e tretë. Për ne lindi në kohë ai që ishte në fillim hyj prej hyjit, dritë prej dritës. Kënga marrë nga letra drejtuar Filipianëve kapitulli 2. Krishti shërbëtori hyjit. Krishti Jezus edhe pse me natyrë hyj.
Barazinë e vet me të. Nuk e çmoi si një visar që s'mundet pa të. por i amohoi vetvetes E mori natyrën e shërptorit dhe u bë ngjashëm me njerëz, dhe përka pamja jashtme, duke i vetëm njeri, e përuli vetveten duke u bërë i dëgjueshëm deri në vdekje. mu deri në vdekje në kryq. Prandaj edhe hyi e lartësoi tezve, Dhe i dha emrin që është mbi çdo emër, që në emër të Jezusit të përkulet çdo gjuhë, i atyre që janë në qiell, në tokë e në nën tokë. edhe çdo gjuhë të dëshmoj. Jezu Krishti është Zot, në nder të hyjit atë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Për ne lindi në kohë ai që ishte në fillim, hy prej hyjit, dritë prej dritës. Leximi i shkurtër marr nga letra e parë e Shën Gjonit, kapitulli 5, rreshti 20. Biri i hyjit erdhi dhe na e dha dijen që ta njohim hyjin e vërtet. E ne jemi në hyjin e vërtet, në birin e tij, Jezu Krishtin. Ky është hyji i vërtet dhe jeta e pasosur. Fjala e Zotit u bë njeri, aleluja, aleluja, Fjala e Zotit u bë njeri, aleluja, aleluja, dhe banoi ndër ne. aleluja, aleluja. Lavdi Atit e Birit të Shpirtit Shenjtë. Fjala e Zotit u bë njeri, aleluja, aleluja. Kënga ungjillore Magnificat, antifona. Në kraharorin e Virgjërës hyn hyri i qiellit, kraharori një gruaje mbart misterin hynor. Kënga e Virgjërës së lume sipas Lukës ungjilltar kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin, Shpirti im e hare i brorit hyjit, shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim bishërptoren e vet të përvuajt, që se që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. sepse punë të mëdha bëri për mua hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i tij, Mëshira e tij brezni më brezni, për ata që e druajnë, e tregoj fuqinë e krahut të vet, i hodhi poshtë qëllimet e krenareve, i rrëzoi princat prej fronëve të tyre, e i lartësoi të përvuajturit, me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë, e të pasurit i nisi duarthat, i ndihmoi Izraelit shërptorit të vet, duke sjell në mend mëshirën, si u apati premtuar etërve tanë. në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Në kraharorin e Virgjërës hyn hiri i qiellit, kraharori një gruaje mbart misterin hynor. Lutjet e besimtarve. Ta adhurojmë Krishtin, i cili e përuli vetveten, duke e marrë natyrën në shërptorit, e duke u bërë ngjashëm me ne në të gjitha përpos në mëkat. Atij i lartësohet lutja jonë. Për misterin e lindjes sate, na shpëto, o Zot. Ti që duke hyrë në histori e ke hapur një epokë të re të paralajmëruar prej profetëve. Bëj që kisha të lullzoj me rinita mshuar. Për misterin e lindjes sate, na shpëto, o Zot. Ti deshe ta veshësh gjendjen tonë të vdekshme. Për të verbërit jedrit, për të dobtit forcë dhe për ata që vuajnë ngushëllim. Për misterin e lindjes sate, na shpëto, o Zot. Ti linde në përvujtrinë e kasollës së Betlehemit. Shikoj të varfrit në botë dhe jepu atyre mirëqenie dhe paqe. Për misterin e lindjes sate, na shpëto, o Zot. Ti solle njerëzimit lajmin e gëzuar të shëlbimit. Bëj që sytë e atyre që janë duke vdekur t'i ndriqoj drita e lindjes së re në mbretërinë tënde. Për misterin e lindjes sate, na shpëto, o Zot. Ti zbrite nga qielli në tokë për të na ngritur të gjithëve në qiell. Bashkoj me ty në lumturi vëllezërit tanë të ndjerë. Për misterin e lindjes sate, na shpëto, o Zot. Aty që je në qiell, u shenjë troftë emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi.
O hyj i gjithë pushtetshëm dhe i amshuar, drita e atyre që besojnë në ty, mbushe botën mbar me lavdin tënde dhe dëftohu të gjithë popujve në shkëlqimin e së vërtetës sate, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shejt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Zoti na bekof na ruajt prej çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.